Mirë, do të vazhdojmë të flasim në studio duke bërë një analizë pra për protestën e sotme, ndërsa është i ftuar Indrit Maraku, producenti i politikës në ADYCNN. Përshëndetje edhe një herë Indrit, duke i lidhur të dyja protestat, protesta e së shtunës e 11 shkurtit dhe protesta e ditës së sotme, ndoshta me një skenar tjetër të opozitës. Dikush thotë sepse se opozita po kërkon të mbajë gjallë frymën opozitare. Dikush tjetër i referohem pikrisht kreut grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla, deklaroi se sa më shumë avancon gërdeci dhe gërdeci dhe 21 janari, aq më shumë acarohet opozita. Mund të ketë, le të themi, një vërtet të dyja deklaratat. Nuk është se mendoj unë janë përjashtuese të njëra tjetrës. Sigurisht që çështjet e gërdecës për 21 janarit kanë përkuar me afrimin e zgjedhjeve dhe me momente kur e opozita në vetvete bëhet automatikisht më sensitive, pasi është ajo që le të themi është më në dizavantazh sa herë që afrohet një garë elektorale. Kështu që nuk mund të hidhet poshtë si deklarat ky pretendim i majorancës. Gjithsesi nuk mund të hidhet poshtë as të pretendimi tjetër i opozitës që të paktën protestën e sotme e lidhi me atë që konsideron dhunë nga ana e majorancës në sa i përket le të themi funksionimit të parlamentit, të aksionit të saj parlamentar. Le të rikujtojmë disa herë faktin që opozitës për shembull kohët e fundit janë mohuar disa kërkesa për komisione timore parlamentare. Dhe kemi pasur një justifikim nga ana e majorancës që një komision i tillë nuk mund të bëhet sepse kuvendi po rishikon ligjin për komisionet hetimore dhe deri atëherë ka deklaruar zoti Taulant Balla nuk mund të ketë komisionet hetimore. Dhe ky është një pretendim që nuk mund të qëndrojë në asnjë rregullore apo ligj. Pra, deri në momentin që kemi ligjin aktual, vijon funksionimi me ligjin aktual. Në momentin që kemi ligj të ri, atëherë komisionet hetimore vazhdojnë funksionimin me ligjin e ri, por të mohosh një të drejtë që gjykata kushtetuese ja ka njohur le të themi opozitës pra kërkesën për komisione hetimore është absolutisht e papranueshme dhe në këtë mënyrë opozita në një farë mënyrë ka të drejtë kur thotë që po dhunohet e drejta e saj apo le të themi kanalet që i mundson jeta parlamentare për denoncuar qeverinë dhe për komunikuar me qytetarët. Pas tensionit që ndodhi jashtë parlamentit, vijuan tensionet pikërisht brenda parlamentit. Duket sikur majoranca ju përgjigj dhëm për dhëm në fojnëza Partisë Demokratike, duke i ngacmuar pra liderin e saj, Sali Berishën. Pikërisht ajo që deklaroi pra Anila Denaj, deputetja e Partisë Socialiste me 27 deputetë, të cilët kërkuan përjashtimin e Sali Berishës nga kuvendi me dënim maksimal pikërisht për gjuhën ekstreme të tij, duke i referuar deklaratave që tha për disa video erotike të McGonigal. Ishte sigurisht një provokim, por duhet theksuar që dhe vetë Sali Berisha e priste, sepse paralajmërojnë në mbledhjen e grupit që zhvilloi me deputetët rrethorës 4, me deputetët e Partisë Demokratike, e theksoi se opozita po provokohet, po tentohet që të shtyhet opozita, deklaroi Berisha, drejt një bojkotit të jetës parlamentare dhe drejt një konfrontimi, por theksoi që nuk do të jetë pjesë aksionit opozitar skenari i bojkotit të parlamentit. Por, që të qëndrojmë te pyetja, sigurisht që Berisha e priste dhe sigurisht që edhe kjo ishte një lëvizje e paramenduar nga majoranca, pra kërkesa për përjashtimin e Berishës për deklarata të bëra më herët jashtë sallës parlamentit, sepse deri në momentin e paraqitjes së kërkesës nga deputetja socialiste Berisha ende nuk ishte marrë fjalën, kështu që automatikisht i referohej qëndrimeve të shprehura nga Berisha më herët. Dhe pretendimi i majorancës ishte fakto nxirr provat, fakto akuzat ose Berisha të përjashtohet nga parlamenti për diçka të pa thënë në seancën e parlamentit. Kështu që edhe këtu duket sikur kemi një interpretim alternativ nga ana e majorancës sa i përket rregullores së kuvendit. Por duket sikur palët, i themen të drejtë, po luajnë deri tani, po masin, le të themi, durimin e njëra tjetrës, po provokojnë nga pak njëra tjetrën. Ne kemi parë këto ditë të flitet dhe dëgjuar që të flitet shumë për revolucion. Kemi një, nëse në protestat e deri para asaj të së shtunës, kemi parë vetëm fjalime dhe njerëz që janë shpërndarë nëpër shtëpitë e tyre. Në këtë protestën e të shtunës pam dhe një xhiro, le të themi një marshim në institucionet kryesore dhe
provokimi këtu, me që e theksuam dhe më herët që palët po provokojnë njëra tjetrën, ishte sepse Berisha shkoi dhe të ndalonte para dhe të dërgonte një mesazh socialistëve, pikërisht para se listë e Partisë Socialiste, gjë që nuk kishte ndodhur asnjëherë. Territoret respektive ishin në një farë mënyrë cilësuar të shenjta, askush nuk kishte shkuar të protestonte para territorit të tjetrit. Kështu që kjo është një tjetër sinjal që palët deri në këtë moment po ngacmohen, le të themi. Dhe vim tek, po, më thuaj. Në fakt, kisha pyetjen e radhës, mesazhi i kryeministit Rama, ai nuk ishte sot pjesëmarrës në seancën e radhës të parlamentit, por e dha një mesazh me ta shtyquarën kodi heshtjes në takimin me kryeministin e Landit të Bavarisë në Gjermani. Ndërsa edhe me një video deklaroi që të paktën i dha mesazh opozitës që jam aty. Me atë video të qiririt pikërisht të ndezur nga një pjesë e kryeministrisë për nder të viktimave që humbën jetën në Turqi dhe Siri. Në fakt, Rama sa herë që pyetet para ose në prezencë të ndërkombëtarëve për çështje të brendshme që e vën në vështirësi, ka gjithmonë të justifikimin që unë nuk flas në lidhje me opozitën për le të themi për politikën e brendshme dhe e shet në një farë mënyrë sikur po i bën një nder opozitës, por është një mundësi që i jep dhe vetes për të shmangur le të themi një koment në një moment ku mund të zihet ngushtë në prezencë jo vetëm të një partneri të huaj, por dhe mediave të huaja që shoqërojnë në këtë rast të kryeministrin e Bavarisë. Por sigurisht edhe pjesa tjetër që theksove video që ai zgjodhi të shpërndante në mediat sociale ndërsa ende zhvilloi protesta e opozitës që kishte bënte me vendosjen e qirimeve në balkonin e kryeministrisë, sigurisht sot është ditë zie kombëtare në nderim të viktimave të shkaktuara nga tërmeti në Turqi dhe Siri, kështu që absolutisht është i legjitimuar veprimi i kryeministrit, por ne nuk mund të harrojmë dhe deklaratën që sot shprehu kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Orlando Balla, që protestën e sot në para parlamentit, në mëngjes para dite, e quajti si të tretat e revolucionit. Thash që kemi filluar të dëgjojmë kohët e fundit shumë për revolucion, por ende nuk po shikojmë një revolucion. Por batuta e zotit Balla automatikisht vjen në mend kur shikon këtë qirin që ndez kryeministri, zyrtarisht për viktimat e tërmetit, por mos e ka dhe ai për të tretat e revolucionit për cilat foli zoti Orlando Balla para ditën e sotme. Indrit, le të flasim pak për partitë opozitare, duke i lidhur pra edhe 11 shkurtin edhe protestën e sotme. A ka një unifikim të partive opozitare në këtë betejë kundër kryeministit Rama? Edhe sot e pam, nuk i dim arsyet, por sot edhe liderin e Partisë së Lirisë Ilir Meta e pam të vinte me vonesë në këtë protestë, ndërsa s'kemi parë asnjë lider tjetër të partive të tjera opozitare të flasi përpara protestuesve. Kush janë më partitë opozitare? Përveç Partisë Demokratike dhe ja po e quajmë dhe Partinë e Lirisë, pesha e cilës do duhet të rikonfirmuar edhe një herë në zgjedhjet, paktën sigurisht sondazhet në këtë drejtim deri në momentin e zgjedhjeve përbëjnë kuriozitet, por ka përshtypjen që nuk është se ka mbetur shumë parti opozitare. Mund kemi sigla sa duash, por një peshë specifike të këtyre partive është e pamundur ta shikosh dhe ta masësh. Janë parti që më vjen në mend një alat i kahershëm i Partisë Demokratike, siç janë për shembull Republikanët. Nuk mbaj mend kur është herë fundit që Partia Republikane ka hyrë dhe ka marrë pjesë plotësisht me forcat e veta në një garë zgjedhore dhe nuk është bërë pjesë e themi listave të Partisë Demokratike. Pra është e pamundur. Kemi nga krau i opozitës tashmë vetëm dy forca de facto të mëdha që mund të kenë një farë peshe në elektoratë dhe mund të tentojnë një spostim të votës dhe ti e the me të drejtë bën përshtypje në këtë drejtim pikërisht sepse janë vetëm të dy, praktikisht të dy forca parlamentare, prezenca e zotit Meta që ndosë kështë bërë thire për mes medjave sociale që qytetarët i bashkoheshin protestës, vetë ai erdhi me shumë vonesë, me rreth një orë vonesë, sigurisht edhe ai mbajti mesazhin e vet, por me të drejtë e lidhet me protestën e 11 shkurtit të së shtunës, duhet theksuar se me njëherë pasi mbaruan fjalimet e protestës, Meta u pa të ikte të largohej, kurse Berisha vazhdoi me një tjetër skenar, ai që ishte marshimi rreth institucioneve kryesore ku ai vijoi, le të themi, mesazhet protestuese. Dhe këtu pam dhe në një farë mënyre një ndarje që nga selit kryesore të dy forcave e quajtën si një mungesë koordinimi. Indit Baraku, të falenderoj për analizën në studio.